Një nga çiftet e krijuara brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri është ajo me singjet Shkirës dhe DJ Dax. Lidhja e tyre po ecën mjaft mirë, por në fillimet e saj njëri nga njerëzit që nuk i besuan kësaj lidhjeje ishte papai i Angelit. Madje ai nuk ishte pranuar as ta takonte Daxin duke konsideruar loj. Unë e kam parë si një gjë që është brenda për brenda një hapësire loje. Nuk kam një arsye për ta takuar, thaj në muajin shkurt i ftuar në reality show. Por sot, pasi kanë kaluar disa muaj, duket se babai i moderatores është bindur se lidhja e vajzës së tij me DJ-in e njohur është e vërtetë. Teksa moderatoria ka publikuar në rrjetet sociale një foto pranë partnerit, vëmendjen më të madhe ka marrë komenti i babait të saj. Yje, ka shkruar Muzaferi në foton e çiftit.